come to the place where you are youth. I am blessed to me. Will always lend a helping hand to help show us the way. This song is for those who see their stillness around. La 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 la. Aktiviteti muslimor të shkollës suaj. Është kënaqësi e veçantë për mua sepse vini një shkollë e cila përfaqëson një nga shkollat më të mira, jo vetëm në qytetin e Korçës, në rrethin ton, por ndjej kënaqësi të them në të gjithë vendin. Jam mirë njohëse së pari Zotit që më dha mundësinë që të isha pjesë e kësaj shkolle. Në olimpiadën e biologjisë. Për mua, të jem bise kolegjit Preca ka qenë një ëndër që në fëmiri. Dhe kur para 4 vitesh, mora vendimin që të isha pjesë e kësaj shkolle, e mendoja se o të vinde një ditë që unë do duhet të bëja disa fajë ndërgjimë.